Agi Maliut i ka ardh një kërkes unike në zyrë. Rreth 20 bizneset të Ferizajit po i kërkojnë kryetarit të komunës ndihmë për të gjetur punëtor. Kanë kërkuar nga onë që të i bashkangjitim kësaj kërkese në mënyrë që të bëjmë një ftesë dhe që të bashkëndojmë punët dhe veprimet në mënyrë që edhe të rinë dhe të rjetë të Ferizajit të realizojnë të drejtë të tyre. Bëhet fjalë për 500 vende pune me rrogë minimale prej 300 eurosh. Midis bizneseve që kërkojnë ndihmë nga kryetari është edhe kjo fabrike prodhimi të fshesave. Punëve na nevojitën punëtor kualifikum, fushën e administratës, punëtor kualifikum prodhem për plastik, për brusha, fushën e marketingu që është distribuimit mallit. Me interesim të vogël për punësim, po përballet edhe kjo fabrike prodhimit të mobiljeve, e cila ka nevoj për dhjetra të tillë. Madje edhe kushtet për ta i ka goxha të mira në krahasim me nivelin kosovar. Kem pe praktikantët dhe në mjeshtar. 50 punëtor kemi në vendet lira të punës. Interesimi për me kërku punës shumë i dobtë. Edhe kushtet për mua mendoj që janë të mira se praktikantët morë me mësu e ka 300 euro starti. Mjesë e operatorit së mësejav, që dhe me bëhë dhe vizatimit e ke, e ka 700 euro mujnë. Mjesë që dhe me marru një dhomë apo një kuzhinë, e ka 500 mujnë. Për të gjetur një zgjidhje për këto biznese, kryetari Aliu paralajmëroi bashkëndim me qendrën komunale të punësimit.